Tón Jézus Krist, Dr. Lexojmë tek veprat e apostujve, kapitulli 20 dhe paragrafi 17. Ligjërata e palit drejtuar pleqve të Efesit. Kapitulli 20 tek veprat e apostujve dhe paragrafi 17. Nga Mileti dërgoj në Efes për të thirrur pleqt e kishës. Kur ata erdhën tek ai, ai u tha atyre: "Ju e dini, dita e parë që hyra në Azi si kam jetuar me disjush për të gjithë këtë kohë, duke i shërbyer Zotit me gjithë për ulësi e me shumë lotë, e me prova që mu bën nga tinezit e judejvet. Dhe si unë nuk fsheha asnjë nga ato gjera që kisha të dobishme për ju, për ju a shpala juvet dhe ju a mësova botërisht dhe në për shtëpi. Duke u deklaruar solemnisht judejvet dhe grekvet mbi pendimin të përëndia dhe përbesimin në Zotin tonë Jezu Krisht. Dhe ja, tani i shtyrë nga frima, po shkoj në Jeruzalem pa ditur se çdo të më ndodhë atje. Përveç se fryma e shenjt dëshmon për mua në çdo qytet duke thënë se më presin pranga dhe mundime. Por unë nuk dua t'ja di fare për jetën time, që nuk e çmoj aq sa ta kryej me gëzim vrapimin tim dhe shërbesën që mora nga Zoti Jezus të dëshmoj plotësisht ungjillin e hirit të Perëndis. Dhe ja tani e di se të gjithë ju në mes të cilëve të kam vajtur dhe ardhur duke predikuar mbretërinë e Perëndis, nuk do të shihni më fytyrën time. Prandaj sot po ju deklaroj se un jam i pastër nga gjaku i të gjithëve, sepse nuk u tërhoqa prapa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndis. Tregoni kujdes pra për veten tuaj dhe për gjithë tufën në mes të së cilës fryma e shenjtë ju ka vënë, ju kujdestar që të kollotni kishën e Perëndis, të cilën ai e ka fituar me gjakun e tij. Në faktun e di se pas largimit tim do të hynë midis jush uqër grabiqar që nuk do të kursejnë tufën. Edhe vetë midis jush do të dalin njerëz që do të flasin gjëra të çoroditura që të tërheqin pas vetës dishepujt. Prandaj rrini zgjuar dhe mbani mend se për 3 vjet në radh, ditë e natë nuk pushova kurrë të paralajmëroj secilin me lot. Dhe tani o vëllezër, un po ju le te Perëndia dhe te fjala e hirit të tij, që është në gjendje t'ju ndërtoj dhe t'ju jap trashëgim në mes të gjithë të shejtëruarve. Unë nuk kam dashur as argjend, as ar, as rrobat e ndonjërit. Dhe ju vetë dini se këto duar kanë punuar për nevojat e mia dhe për ata që ishin bashkë me mua. Dhe në çdo gjë ju kam treguar se duke u munduar në këtë mënyrë duhet të ndihmohen të lëngatet dhe të kujtohen fjalet e Zotit Jezus, i cili tha: "Ka më shumë lumturi ai që jep sesa ai që merr." Dhe si kishte thënë këto gjëra, u ul mbi gjunjë dhe u lut me ata të gjithë. Atëherë të gjithë qanë me të madhe, e rroknin në qafë palin dhe e puthnin, të hidhëruar sidomos për fjalin që kishin thënë, që kishte thënë se nuk do të shihin me fytyrën e tij. Pastaj e përcollën në anije. Amin fjalës të Zotit. Pali, shërbëtor i Jezu Krishtit. Një njeri, një përndjekës dhe blasfemues. Frik dhe tmerr ishte për kishën e parë apostolike, Sauli atëherë në Jeruzalem dhe jo vetëm. Dhe frik dhe drithma me sjelljen e tij, me veprën e tij, me urrëtitjen, me
egërsinë që kishte sepse mendonte se shërben dhe lavdëron veprën në Perëndin duke përndjekur kishën e Perëndis. Duke përndjekur Nazareasit, herezit e Nazareasve. Kështu mendonte, por këto i bënte në padituri, sepse vetë dëshmon duke thënë se në padituri i bënte të gjitha këto. Njerëzit të krishterët shikonin, ose bite Perëndis shikonin një bish për para tyret, por Perëndia shikonte një shërbëtor si pas zemës të ti që dhe të kryen të gjithë vullnetin e Perëndis. Një shërbëtor i cili në shërbesën që bente të vuante shumë. Dhe kjo është misioni dhe vepra e shërbëtorit të Perëndis. Vuajtja në shërbim të vëllezërve dhe në shërbim të kishës. Kush don të jetoj me pastërti dhe me përëndishmëri dhe të përëndiqen, aq më tepër shërptoret dhe shërptoret e Perëndis të shumë të lartit. Kështu arriti në kulmin. Vuajtjet e ti atje në Efest, kur i gjithë Efesi u qua kundër palit, por edhe kundër gjithë bashkëpunëtorve që ishin me palin. Në të cilët kishin e shërbyer me zel në veprën që kishte bërë Perëndia dhe ishin shpëtuar shumë shpirtra. Sikur se predikimi i Ungjillit u dëgjua në të gjithë Azin. Por erdhi momenti i provës së plot të vuajtjes dhe të pikëllimit në mënyrë që apostulli Paul të thotë me autoritet se humba akoma edhe shpresën që të jetoj, me iku shpresa që të jem gjallë. Dhe si u bë kjo? Perëndia e bëri në të. Perëndia e bëri sepse duhet të kupton të shërbëtori i Perëndis që të jetë shërbëtor besnik i mençur dhe i mirë, frytëdhënës i bekuar. Nuk mjafton vetëm që me çdo parulsi ti shërbej Zotit, ku është kusht i domosdoshëm, por duhet, dhe kjo është më e vështira, që shërbëtori duhet të marrë pra vendimin e vdekjes, që të ndaloj së shpresuari në mundësit e ti që ka, sepse ishte njëri me shumë mundësi i pali, edhe një huri kishte, edhe durim, do më thënë i fort ishte, dhe du të thoja nga në njerëzore nuk i mungon të gje, por është nevojshme që të pushoj së shpresuari në vetën e ti, por të shpresoj tek ai që mundet të shpetonte nga vdekja, sikur se në ditët e mishit të ti, Zoti i ti dhe Perëndia i ti, Jezu Krishti, shpresonte dhe me klithma dhe me të qara silte lutje dhe përgjërime tek ati i ti qelor që mundte ai vetëm ta shpëtonte nga vdekja nëpërmjet që gjitha tundimeve të mëdhaja, sulmeve të djallit tek shërbëtori Jezu Krisht, biri Perëndis të gjallë, sikur se dhe tek shërbëtori i Jezu Krishtit apostullit Paul. Duhet të mësonte të shpresoj vetëm në Jezu Krishtin dhe ajo shpres ta drejtoj në të gjitha që të bindet dhe të nënshtrohet zërit të Zotit të ti, që i tha shko tani duke ikur nga Efesi, shko në Jeruzalem dhe fryma e shenjt ta informoj duke i thënë se pikëllime dhe pranga vuajtje të presin atje, por duhet të mundet të thot jo, nuk interesohem për këto gjera as pak dhe nuk e kam kaq të vlefshme jetën time,
Por ajo që e bëj me gëzim, thot shërbëtori i Perëndisë, është që të mbaroj rrugën time dhe shërbesën që më është besuar nga Perëndia, që ta çoj deri në fund, ta përmbushi veprën time. Prova të tmerrshme të shërbëtorit. Por të dashur vëllezër dhe motra të dashur, mesazhi i ditës së sotshme që më dha Perëndia është se ekziston edhe një kategori e tretë e njerëzve. Është shërbëtori, është edhe biri. Por është edhe biri që është edhe birë edhe shërbëtor. Aleluja. Dhe ai është Jezu Krishti. Bir i Perëndisë i vetëm lindur. Nuk mendoj që të rrëmbehej dhe të jetë i njëjtë me Perëndin. Për këtë arsye, kur u pyet se kush do të shkojë nga ne që të shpëtoj njerëzimin dhe t'i shëndërroj, jo vetëm sipas figuracionit të tyre, por edhe sipas ngjashmërisë të Perëndisë, biri i vetëm lindur tha: "Ja ku jam, o Perëndi, me gëzim do të shkoj të bëj vullnetin tënd." Dhe Perëndia e dini se çfarë tha: "Ja shërbëtori im, në të cilin jam kënaqur." Ja shërbëtori im, të cilin e vajosa me forcën e frymës time të shenjtë. Ja shërbëtori im, ku është i zgjedhur im, dhe ai do të bëj gjykimin në kombet. Një person i veçantë, bir i Perëndisë i vetëm lindur, dolin nga ati. Fjale Perëndisë, i dalur nga ati Perëndi, e boshatisi vetën e ti nga lavdia e birit, duke marrë trajt shërbëtori, biri pra, duke marrë trajt shërbëtori, dhe duke marrë trajt shërbëtori, u bë i ngjashëm me njerëzit, për të cilët u dërgua që t'ju shërbej. Dhe duke u gjendur në trajt si njëri, biri i cili e boshatisi vetën e ti nga lavdia e ti që të bëhej shërbëtor, tani si shërbëtor shfrytëzoi ose përmbushi misionin e ti duke përulur vetën e ti me një mënyrë të veçantë ku vetëm shërbëtori mund ta bëj, duke u bërë i ngjashëm tek ai që e ka dërguar atë, dhe mundësisht i ngjashëm deri në vdekje, deri në vdekjen në kryq. Për këtë arsye, atë bir që u bë shërbëtor, atë bir që ishte bir dhe mblodhi në veten e tij vuajtjen e shërbëtorit dhe bekimin e birit në shërbesën e të plotfuqishmit Perëndi dhe në shërbesën e atyre që i plotfuqishmi ati i ti, por edhe Zoti i ti dhe Perëndia i ti e dërgoj, dhe përsëris. Ky person i veçantë ku mblodhi në veten e ti, duke e përulur veten e ti, duke u bindur në gjithë çka tek ati i ti që e dërgoj, mblodhi në veten e ti përulljen e plot të shërbëtorit, me bekimin e plot të birit, dhe u bë një prototip i veçant, një person i veçant, me thuaj, ja,
i dërguari im, shërbëtori im i dashur. Aleluja. Dhe Pali e dini se çfarë thot. Jam imitues i atij. Atë imitoj. Atij dua të ngjaj. Tek biri që u bë shërbëtor, tek shërbëtori që ishte bir. Dhe e mblodhi vetëm nëpërmjet frymës të shejt. Pushtetin e plot dhe bekimin e shërbëtorit dhe e nënshtroi në përuljen e plot dhe në shërbesën e shërbëtorit për lavdin dhe nderin e atit të tij. Dhe Pali thot, bëhoni imituesit e mi, sikurse unë imituesi Krishtit. Po, jeni bitë të Perëndisë, sepse pranuat Krishtin. Po, jeni dhe shijoni bekimin, lirin, sepse atë që i biri e ka çliruar është me të vërtet i lirë. Shijoni në mënyrë që çfarëdo që të kërkoni në emrin tim, ati juaj dhe ati im t'ua jap. Po, shijoni gëzimin e frymës të shejt. Shijoni pushtetin mbretëror që ju jap. Shijoni pushtetin ndërmjetës dhe priftëror që ju jap. Po, shijoni lavdin time. Por tani të gjitha këto unë dua, thot atin në përmjet Jezu Krishtit, që ti nënshtroni. Ti nënshtroni nën asaj që ishte, nën atë që ishte Jezu Krishti, shërbëtor i Perëndisë të shumë të lartit, me përulje të plot, ku shprehet me bindjen e plot dhe nënshtrimin e plot tek ai ku ju shëndërroj në bitë të tit dhe ju dërgon për shërbëtor të tit. Mision i madh. I mrekullueshëm, i vetëm, vetëm Krishti, vetëm Krishti, nuk ka person tjetër. Person i vetëm. Tjetër Davidi, tjetër Solomoni. Një është Jezu Krishti, biri plotësisht i bekuar, shërbëtor plotësisht i nënshtruar. Dëshiron, kjo është ftesa sot. Dëshiron diçka të tillë. A don të shijosh bekimin e birit dhe të nënshtrohet, të nënshtrohesh shërbesës sikur Jezu Krishti? Meso se vetën kjo do të ketë shpërblim të madh. E jeni të bekuarit e atit tim. Trashëgoni mbretërinë e përgatitur për ju bitë Perëndisë përpara krijimit të botës. Përse? Sepse edhe pse bi të Perëndisë të jeni shërbëtor. Isha i uritur dhe më dha të ha. Kush kishte uri i vogli, më i vogli i vëllezërve të mi? Pata etje dhe më dhatë të pi, i sëmur isha dhe erdhët dhe me vizituat. Në burg isha dhe erdhët të kun, i hua isha dhe me mikpritet. Dhe për bite Perëndis, që u bën shërbëtor, dhe nuk kuptuan se çfarë do të thotë kjo, sepse të gjitha bëhen me hirin e Jezu Krishtit, me mëshirën e Perëndisë, dhe nuk ke kuptuar, nuk kemi kuptuar atje lart. Atë ditë do t'i kuptojmë atje lart se çfarë do të thotë të jesh në kishën e Perëndisë të gjallë, në shtëpinë e Perëndisë të gjallë që është shtyllë dhe mbajtëse e të vërtetës, kisha e Perëndisë të gjallë në të cilën e mbështetet dhe themelohet e vërteta e plot që është Ungjilli i Jezu Krishtit. Atje atëherë do ta kuptojmë. Tani nuk e kuptojmë dot, nuk e fantazojmë dot se çfarë do të thotë: "E jani të bekuarit e atit tim dhe trashëgoni mbretërinë e përgatitur për ju përpara krijimit të botës." Çfarë bëm që erdhëm? Shërbeni vëllezërvet më të vegjël
tëmit si shërptor të tyre të bësh. Shërbetor i vëllajt më të vogël ose i motrës më të vogël. Ju bite Perëndis të shumë të lartit, ju trashëgimtarët e Perëndis dhe bashkë trashëgimtarët e Jezu Krishtit. Shërbeni vëllezërvet më të vegjël. Mos shikoni për veten tuaj, sepse fjala e Perëndis thot nuk mund të hiqet se Jezu Krishti tha. Në atë kapitull që lexuam tek Veprat e Apostujve, kapitulli 20, që thot, një sekond ta gjej, kujtoni fjalët e Zotit Jezus që tha, më i lumur është ai që jep sesa ai që merr. Ajo që bën të bekuar dhe të lumtur njeriu nuk është që të shijojë dashurinë e Perëndis atë ku e shijon dhe hirin e Jezu Krishtit dhe bashkësinë e frymës së shenjtë, që është domosdoshme, as që të shijoj dashurinë tënde, shërbesën tënde, ofertën tënde, por lumë është i lumë ai kur jep, që ofron dashurinë e tij, shërbesën e tij. Por si birë, zemra e përkryer dhe një shpirt i gatshëm për të dhënë. Dhe si shërbëtor, me frymë të përulur dhe me zemër të butë, duke u dridhur në fjalën e Perëndis. Kështu pra apostulli Paul, ku tani më është imitues i Krishtit, tharret bitë e Perëndis dhe shërbëtorët e Perëndis, që t'ju thoj gjëra të veçanta, duke ju shfaqur veten e tyre, veten e tij si shembull të birit të Perëndis dhe të shërbëtorit të Perëndis, shembull i tufes, shembull i bijve të Perëndis, shembull i shërbëtorëve të Perëndis që ka dhe pushtetin të thotë se bëheni imitues të mi, sikur se unë imitues i Krishtit. Ju e dini se nga dita e parë që shkela në Azi, se si kalova me ju gjithë kohën, çfarë bëra me ju? Rria dhe me silni gjerat, shijoja dashurin tuaj, shijoja shpëtimin ku Perëndia bëri në ju. Por në të kundërtën, duke i shërbyer Zotit me çdo parulsi, me zemër të përkryer dhe me vullnet të mirë, duke i shërbyer Zotit, me rezultat shumë lot dhe me prova të mëdhaja që mu bën nga tinëzit e judenjve, shijoja bekimin e Perëndis në mes jush, i shërbeva Zotit si bir i Perëndis, sikur se Solomoni, me zemër të përkryer dhe me një dëshirë të mirë, por me shumë lot dhe me shumë prova për të gjitha sa më ndodhen nga tinëzit e judejve. Dhe njëkohësisht bëra edhe vullnetin e Perëndis tim si shërbëtor i tij, vullnetin e Zotit, sepse nuk fsheha asgjë nga ato gjëra që ishin të dobishme për ju bitë e Perëndis. Ju a shpalla juve dhe ju a mësova botërisht, edhe në për shtëpi, duke u deklaruar solemnisht të gjithëve, judejve dhe grekëve, mbi pendimin të Perëndia dhe për besimin në Zotin tonë Jezu Krisht. Dhe
tani si shërbëtor akoma I Perëndis, I shtyrë nga fryma, po shkojnë në Jeruzalem pa ditur se çdo të më ndodh atje, si pas urdhrit të Perëndis. Leqë e di, sepse fryma e shenjtë ka dëshmuar për mua në çdo qytet se pranga dhe mundime më presin, për nga që jam bir I Perëndis, që pranova shërbesën time që ti shërbej atit tim, nga që u bëra imitues I Krishtit, që është shërbetor, por edhe biri vetëm lindur, nuk llogaris se çfarë do të më gjej, as jetën time nuk e llogaris, nuk dua t'ja di fare edhe për jetën time. O Zot, na bëj të tillë. Ajo që llogaris dhe dëshiroj, është që të mbaroj veprën që më ka besuar Perëndia, si bir I tij, ndërtimin e kishës, por edhe veprën që më besoi Perëndia si shërbëtor I Krishtit, të shërbej, të u shërbej atyre që ndërtojnë kishën, dhe më thënë juvet, ju pleqvet dhe peshkopvet, ju thira nga Efesi në Milet për t'ju them fjalë të Perëndis, të cilat I lexojmë edhe ne sot, si fjalë të Perëndis, sikur se janë në mënyrë që të veprojnë në jetën tonë. Dhe sigurisht vepra ime mbaroi me ju. Ju s'do t'ju shohme, nuk do ta shihni më fytyrën time. Por ju tani, bijtë të Perëndis që vendoset të t'i nënshtroheni vetën tuaj Zotit dhe të bëheni pleq dhe dhjak dhe peshkop dhe akoma më tepër për ne shërbëtor dhe shërbëtore, Perëndia ju zgjodhi dhe ju pagëzoi me frymën e shenjtë, jo që të profetizoni për lavdin dhe nderimin tuaj, sepse ky është një krim I madh për ju, por ju pagëzoi me frymën e shenjtë që të profetizoni duke shërbyer, duke u nënshtruar Perëndis si bijë të Perëndis dhe vëllezërve tuaj si shërbëtor të Jezu Krishtit. Për këtë arsye ju dhash frymën e shenjtë në ditët e fundit. Nuk ju dhash frymën e shenjtë që të jeni të mbushur me frymën e shenjtë, por të qenë të mbushur me frymën e shenjtë, të shërbeni si bijë të Perëndis në kishën e Perëndis dhe të shërbeni atyre që janë bitë Perëndis dhe ndërtojnë tempullin e Perëndis, shtëpinë e Perëndis. Vëllezër dhe motra, e mrekullueshme vepra e kishës së fundit apostolike, e veçantë, e papërsëritshme. Sikurse e papërsëritshme ishte edhe koha e Davidit, koha e Jezu Krishtit, sikurse e papërsëritshme ishte edhe koha e Solomonit, kështu je edhe ti. Vetëm që fundi I Davidit ishte lavdia e Perëndis, kurse fundi I Salomonit ishte largimi I tij. Perëndia të na ruaj. Për këtë arsye, duke u drejtuar apostulli Paul tek shërbëtorët në Efes atje thotë se e di se pas ikjes time do të hynë në mes jush uqër grabiçar që nuk do ta kursejnë, nuk do t'i kursejnë bitë e Perëndis. Por edhe në mes jush do të dalin njerëz që do të flasin gjëra të çoroditura, që të tërheqin pas vetes dishepujt, që t'i bëjnë në nxënës të tyre, dhe nuk e di se cila është më e keqja, të më mashtroj dikush që të bëhem nxënës I njerëzit, apo të mashtroj dikënd që të bëhen nxënësit e mi bitë dhe bijat e Perëndis. Nuk e di cila është më e keqja nga të dyja këto, por është tragjike që të dyja. Perëndia të na ruaj. Të kemi kujdes se si mendojmë. Si shërbëtor të jemi të përulur, frymë të përulur, zemër të butë duke u dridhur në fjalën e Perëndis. Si bijë të Perëndis, duke I shërbyer Perëndis me zemër të përkryer dhe me një shpirt të vullnetshëm. Ndryshe do t'i braktisim. Përse t'i braktisim? Sepse nëse na është dhënë, na janë dhënë shumë, shumë do të na kërkohen. Dhe nëse na janë besuar shumë, na ka besuar shumë Perëndia, shumë do të kërkojë prej nesh.
më mirë të marrim vendim të mos vim më këtu, sepse flet këtu është Zoti plot fuqishëm, këtu nuk është loj, këtu është shtëpia e Perëndis të gjallë. Mos eja, nëse nuk merr një vendim të qëndrueshëm që të jesh shërbëtori i Perëndis dhe biri i Perëndis, nuk luhet me Perëndin. Do të korrim prishje. Dhe prishja që jep Perëndia nuk luhet. Mos luaj me Perëndin. Nuk është kisha njerëzore, por është e Perëndis të gjallë. Është shtëpia e Perëndis. Nuk mund të luaj. Mos luaj vëlla dhe motër me gjërat e Perëndis. Kush mbjell në mishin e tij do të korr prishje, dhe kjo prishja është ferri i përjetshëm. Mos luaj me gjërat e Perëndis, veçanërisht tani Zoti që vjen. Për këtë arsye, na thërret Perëndia në pendes, në besim në Jezu Krishtin, dhe që të pranosh që të jesh gjithmonë i shtyr nga fryma e shenjtë. Perëndia të na ruaj, të dashur vëllezër dhe motra, të na ruaj Zoti. E dini pse? Sepse tha Davidi dhe i thot Salomonit, biri im i thot, Perëndia është ai ku njef dhe kontrollon të gjitha zemrat, dhe zemrën tënde edhe zemrën time. Perëndia është ai që i njeh të gjitha mendimet e mendjes tënde, çfarë mendon dhe çfarë dëshiron, çfarë qëllimesh ke, çfarë ke vendosur. Nuk i njeh fund, i thot Davidi, as ti vet, biri im Salomon, por Perëndia e njeh. Çfarë ke sot në zemrën tënde? Dhe çfarë ke vendosur në mendjen tënde për nesër? Për këtë arsye vëllezër dhe motra të dashur, ftes, pendohuni, besoni në Ungjillin. Kthehuni tek Perëndia dhe ndiqni Perëndin, jo për ju, po them, por së pari për veten time, të njoh Perëndin dhe të themi të gjithë: O Zot Perëndia im, ti je i shejt, dhe mëso dhe mua të jemi shejt. Ti je dashuri, unë i pavler. Pendohem, o Zot. Të pendohem i vëllezër dhe motra të dashur. Mos të largohet as kërkush nga këtu duke shfaqsuar vetën dhe duke thënë se nuk jam kështu. Ti je, edhe unë jam, dhe të gjithë ne jemi, sepse zemra njeriu është tradhtare dhe shumë e pabes. Sot është koha e përshtatshme. Sot është dita e shpëtimit. Sot t'i kërkojmë Perëndis të pastroj zemrat tona. Sot t'i kërkojmë Perëndis të pastroj mendjet tona, në mënyrë që të duam vullnetin e Perëndis dhe të bëjmë urdhrat e Perëndis. Vetëm Perëndia mund të na shëndërrojë. Për këtë arsye ju lutem sot të gjunjëzohemi, të lutemi për pak tek Zoti jon, por me pendes dhe të kthehemi, të gjunjëzohemi tek Perëndia, vëllezër dhe motra, përpara Perëndis gjunjëzohemi. Të gjunjëzohemi tek Perëndia, të pendohemi, vëllezër dhe motra, të gjithë ne, dhe të themi: O Zot, ti na mëshiro sipas mëshirës sate. Na fut në të shenjtat, shumë të shenjta në qiell, dhe na ndihmo, o Zot Perëndia im, që të jetojmë sipas vullnetit tënd, të duam atë që don ti dhe të bëjmë atë që ti bën.